dhe vazhdojmë të diskutojmë për problemin e temës të cilët të kemi ardhë. Sigurisht, në bërjen e analizës, analiza kryesore, si që thashtë në përpara, është analiza spermogramës. Në përmjet spermogramës në kuptohet sa është numër spermatozoide, si është lëvizshmëria, si është forma, si është forma e spermatozoideve, dhe disa analiza tjera që ka ardhë duke u celluar për të gjithë gjithmonë arsye që pse një çift nuk ka fëmijë, në rastin konkret një ideal. Normalisht në kuadrin e punës që bëj unë, sigurisht ka disa ndryshime. Ndryshe ka qenë para në vitet të dhjetë, çfarë do quajmë ne në një analizë sperm normale. Dhe normalisht atëherë e kemi pasur në 1 mililitër për marrësi form, duhet të ketë 40 milion numrin e spermatozoidëve. Po. Me kalimin e viteve, disa vit më mbrapa, ky kriter zbritin në 30 milion. Okay. Dhe duke ardhur vitet me vazhdimësi, tashti ka ardhur në 15 milion. Para në 15 milion, gati për gjysmim. Pra, në 1 mililitër. Në qoftë se në gjithë këto vite ne ndjekim këtë punë, unë si mjek të shohim se meqenëse që është puna jonë e përditshme, ne ndjekim shumë spermogramën, çfarë ndryshimesh ka, çfarë thot bota në gjëra të reja, dhe normalisht ne në këto 5 vjet kemi 6 ndryshime të kriterit të një analize. 6 herë, nga viti 1910 deri tashti. Qartë. Kriteri i fundit ishte në 8-or të vjeçme, kur dha që çfarë ndryshimesh kemi ne nga analiza spermogramës. Dhe normalisht këtë gjë ka ardhur duke ulur. Ne shohim faktikisht shohim këtë punë pra. Dhe gjithmonë pyetja është edhe në bazë të shkencëtarëve ndryshëm kësaj fushë, klinikave shumë specializuara, fakulteteve, universiteteve, çfarë po ndodh me spermatogenezën. Dhe normalisht ne kemi një rënje në faktikisht. Kemi një rënje të numrit të spermatozoideve tek meshkujt. Do të thonë të dhënat e gazetave botërore nuk janë se janë kot, nuk po të themi ne se janë. E kuptoj. E kuptoj.